Përshëndetje Frivet. Jam duke xhiruar videon më të re, vetëm të të dua, në duet me Toni. E siç e shikoni këtu, është ekipi më i mirë në botë që po punojmë me ne. Me Max Production, ratë të parë falenderoj shumë. Por këtu me ne është drejtori fotografisë Beton Osmani, gjithashtu është Selma dhe Kaci. Po ashtu, ekipi nga Dona Matoshi. Edhe Arbresha Bukuroshi që do të merret me body painting tim. Faleminderit shumë, do një përshëndes të gjithë dhe së shpejti videoja.